Durrës është një projekt tërheqës për ju. Ju kam parë që vini dhe ikni shumë shpesh nga Shqipëria. Kjo është e vërtetë. And how can? Po, le ta themi në një jargon të zakont. Sheiku i pasur i Dubajit, kështu ju referohen her pas here. Of Dubai. Unë nuk jam sheik, jam thjesht Muhamedi. No, but if we are trying to make this. Edi, por e them në mënyrë krejtësisht simbolike dhe është e pashmangshme. Ata dhe mund t'ju quajnë, disa ju quajnë sheik. It's inevitable that they will call you like that. Mama ime do të mërzitej shumë. Ajo do që njerëzit të më thërrasin Muhamed. Ju kërkoj ndjes, por dua të jemi realistë. Jeni shumë e sjellshme, faleminderit. Only to be. Në një herë gjërat reale, kur kanë sukses të madh, nuk duken më reale. Si ka mundësi që njëri i një pasurie të tillë nga Dubai, që ka kontakte dhe kontrata për të bërë projekte në Azi, në Afrikë, madje në Shtetet Bashkuara, po kalon kaq shumë kohë në Shqipëri, shkon e vjen kaq shpesh, për një projekt që për ju nuk është më i madhi ndoshta. Pse shikoni Shqipërinë si një qendër që ju merr kaq shumë kohë? Why do you see Albania a hub that it takes so much time from you? Së pari, po ta shikoni mirë, porti Durrësit është një projekt i madh. Marina do të jetë një nga më të mëdhat në Mesdhe. Ne do të jemi të parët në detin Adriatik? Me siguri do të jeni më të mëdhët në detin Adriatik. Do të jetë 2.5 herë më e madhe se ajo e Malit të Zi, por kam një parandjenjë për Shqipërinë. Unë punoj në shumë shtete dhe kur pa Shqipërinë pata një parandjenjë. Ky vend do të ketë suksesë.